Shpallja e zgjedhjeve të parakohshme në Francë, mendoni se ishte një autogol i Emmanuel Macron? Po, ishte një llogaritje gabuar sipas meje dhe totalisht kundërproduktive. Nuk ishte absolutisht arsyeshme të shkojë në zgjedhjet parakohshme. Presidenca franceze dhe legislatura që ishte në fund në post, kishte legitimitet të plot, mandatet janë 5-vjeçare dhe nuk mund të merret si barometër zgjedhje, nuk mund të merret si barometër zgjedhjet evropiane, sepse po të ishte ashtu, në të gjitha vendet në Evropë, gati në shumicën prej tyre ndodh që partia që fiton në evropiane mos të jetë partia që e ka qeverinë në vendin, në nivel vendi, sepse zgjedhjet evropiane, siç e dini edhe ju, janë sistemi i votimit është proporcional nacional dhe i ka favorizuar historikisht të partitë të marginalizuara që kanë qenë të paafta të kenë ulse shumë apo të kenë shumicë apo të qeverisin vendet nga vinë dhe për dalim nga sistemi majoritar që në Francë. Me historikisht ekstremit gjatë francez ka pasë gjithmonë shumë vende në parlamentin evropian, sepse në përqindje nacionale këta mërnin, me gjithat, njerë 8%, tani 12%, tani 15%, tani 25%, por nuk kanë arrit asë njerë para një dekade që ta përkthejnë, ta konvertojnë atë përqindje në evropiane, në përqindje nacionale këtu në asamble nacionale, sepse sistemi është pura majoritar, një zonë, një deputet, si kur sistemi anglez. Po. Ndërko, gjatë kësaj periude të fushatës zgjedhore, të shumë të ishin edhe protestat kundër partive të ekstremeve, por me sa duket asë gjë nuk ka ndryshuar situatën, apo jo? Kishte protesta, sepse shikoni, shoqëria franceze është ndër shoqërit më të politizuara në Evropë dhe franceze njihet si franqisht e thojnë râleur, person që gjithmonë ka diçka me thënë, gjithmonë ka një opinion që edhe kur shkon me ble bagetën, bukën, mëngjes, pa diskutu 5 minuta me furagjin, nuk e, edhe pse janë 50 njerëz të bëjnë mbrapa, nuk del nga fura, pa diskutu pak. Se ose me lyp një buk pak me të pjeku, ose pak me kështu, për në, dhe janë kom kështu që duan të adin mjedisin politik, socioekonomik që i rrethan, duan të implikohen në gjën publike, në respublika, dhe normalisht që edhe protestat janë totalisht natyrshme këto dhe mirë që ndodhin, është prove vendisimit kolektiv qytetar dhe edhe ato protesta dhe vendisimet edhe intelektuale që janë pozicionu haptazi kundër ekstremit të djasë si dhe mos po presun që ta kënë pas një farëllëj eko një hone të njerëzit që votuan sot. Unë s'kam pas nevoj për atë eko me ditë se qka është rreziku, po ka gëtë njerëz që nuk tash me modën e rejtë medjave, veç me titë dhe me TikTok, normalisht që njerës nuk informohen përësisht dhe në mjështë të detajuar rrëth programa për pasoja që mund t'i ketë një mëndim politikë apo një zjedhje. Normalisht që Franca është, unë jam zhgënjë pak në këtë përqindjet lartë ekstremit të djasë, sepse kjo Franca e kartës e deklaratës universale drejtë atë njëri, për një mishtesin të atë nëndë, Franca e Victor Hugo, Franca e lirive, Franca e mendimit kritike, mendimit lirë, e intelektualve, Franca si destinacion e artistëve që s'kan arritë kur më shprejnë vendre tyre për dy shekujve. Në ardhën pikën ku Franca dhe është kështu refuzu se ndaj tjetret, mbyllet, në rrëdh vetës, Franca nuk është kështu në fakt, nuk është kjo Franca, e shpirti, frima franceze nuk është kjo, dhe unë po konsideroj që si ku në Amerikë që përmende i miku që kishë gjë në linjë, si ku në Amerikë që ku zhjot Trump herën e parë që ndodhi si pas me aksidentimi madhë demokratik për Athinës antike dhe i sot,
po konsideroj që edhe në Francë ky pasazh është një farë lloj aksidenti, një farë lloj kocie, kështu një farë lloj